Keni po koalicione, po për përfitime të caktume, mendoj se edhe Vetëvendosje pa listën guxo, edhe Alternativa nuk e kish kalu pragun, pra një. A jeni pendu për koalicionin e Nismën? E kemi sqaru disa, po ke kesh më kry në këtë temë. Jo, veç ma të bashkë. Jo, po e kemi sqaru, jo, ne tani ndëgjoni, ne po vim këtu me shpresë që po na japin një zgjidhje, pra partia që propozon, se ka drejt me propozu, në këtë rast Vetëvendosje, edhe është rast i rrallë, ku një parti opozitare është e gatshme me dhonë votën e vet për kandidatin e partisë tjetër, në këtë rast unifikues. Edhe kemi dhënë disa emra, jo vetëm një, po disa emra, e për fat keq jemi në një situatë jo të mirë. Unë shpresoj që do të ketë reflektim nga Vetëvendosje, pra edhe nëse ka dhe një emër tjetër, do ta shqyrtojnë që e kem qëndrim që këta që kanë qenë pjesë e kabinetit Kurti, pra qeverisës anëtarët e kabinetit qeveritar, mos me i votu, po ka shumë emra tjerë që këshin mirë. Po, zoti Haradinaj, e thoni.